Përshëndetje shenja e dashit, sot do të interpretojmë kartat për javën 12 me 18 janar 2026. Pas lutjes dhe meditimit, kartat i ndavan 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizëm orakull. Në gjendjen tuaj kemi diellin, 9 monedhat, 9 kupat dhe faqja e kupave. Atëherë, në gjendjen personale, dielli sjell energji pozitive, qartësi dhe gëzim. Është si një rrezë bekimi që ju mbështjell. 9 monedhat dhe 9 kupat tregojnë një qëndrim të pavarur, ku ndiheni të mbushur emocionalisht dhe financiarisht. Kjo është një javë për të ndier mirënjohje dhe krenari për arritjet tuaja. Faqja e kupave sugjeron një ndjeshmëri të shtuar. Ju mund të merrni një ftesë, një falje ose një shenjë dashamirësie që ju prek butësisht. Tani kalojmë tek familja, ku kemi 10 kupat, 5 monedhat, 4 kupat dhe 7 kupat. Në pamje të parë, në familje ka ndërrim dhe dashuri me 10 kupat, por realiteti është më kompleks. 5 monedhat tregon ndjenjën e mungesës ose përjashtimit. Ndoshta jeni ndjerë të lënë pas dore ose keni shqetësime për dikë në familje. 4 kupat sugjeron një distancim emocional. Ju mund të ndiheni të pakënaqur ose të pavëmendshëm ndaj mundësive për afrim. 7 kupat tregon që ka shumë emocione të papërcaktuara, fantazi ose paqartësi në lidhje me pritshmëritë ndaj rrethit tuaj. Kartat këshillojnë të keni durim me anëtarët e familjes. Mos i merrni reagimet e tyre personale dhe përpiquni të mos qëndroni në pritje pasive, por sillni qartësi në komunikim. Kalojmë te dashuria, ku kemi kalorësin e monedhave, kalorësi i shkopimve, 5 kupat dhe kalorësi i shpatave. Në dashuri duket një lexim i fuqishëm sepse kemi 3 kalorës. Kjo tregon lëvizje, ndryshim, por edhe përplasje energjish. Kalorësi i monedhave sjell qëndrueshmëri dhe dëshirë për ndërtim, ndërsa kalorësi i shkopimve shton pasionin dhe impulsin. Por 5 kupat sugjeron se keni përjetuar ose do të përjetoni një zhgënjim emocional, një pendesë ose një ndarje që ju ndikon. Kalorësi i shpatave sjell një energji të drejtë për drejtë, ndoshta një diskutim të fortë verbal ose një vendim që ndodh papritur. Kujdes me veprimet e nxituara, pasi kartat këshillojnë të lëvizni përpara duke hapur zemrën, pa u ndalur te keqardhja. Kalojmë te puna, ku kemi 2 shkopinjt, drejtësia, ylli dhe kryepyftëresha. 2 shkopinjt tregon për planifikim dhe dëshirë për rritje. Mund të mendoni për një projekt të ri, një ndryshim pune ose një hap më larg, pra planifikime. Drejtësia kërkon që ju të vendosni me drejtësi dhe pa anshmëri. Ylli është një augur i bekuar, ka shpresë, mbështetje hynore dhe dritë që ju udhëheq në rrugën tuaj. Kryepyftëresha kërkon të besoni intuitën, sepse jo gjithçka është ashtu si duket. Kujdesuni të mos lini vend për padrejtësi ose fshehtësi, ju ndaj vetes ose të tjerët ndaj jush. Kalojmë te prizëm orakull, ku kemi frustrimin. Kjo kartë nxjerr në pa atë që mund të jetë nën sipërfaqe, ndjenja bllokimi apo padurimi, sidomos në marrëdhënie apo përballë pritshmërive që keni ndaj të tjerëve. Në dashuri dhe në familje, përpiquni të mos reagoni menjëherë, do të thoja unë, por të dëgjoni, të kuptoni dhe mbi të gjitha të prisni. Ndërsa në punë jeni në rrugë të mirë, por mbani besimin dhe qartësinë shpirtërore si busull. Paçim!